Hoxhë, doshta me të vet ditën e gjykimit, të cilët është pjesë, të duhet ta besojmë, patjetër. Po. Toka do të jetë dëshmitar, apo jo? Toka. Toka në cilën po ecim. Po. Po. Pasha Allahun, toka nuk është thjesht zallë e gur, zhavorr, asfalt. Toka, Allahu e krijoi qiejt dhe tokën. Allahu është krijuesi i qiejve dhe i tokës. Përveç që toka ka funksionin e vet, që i dim e që shumtë nuk i dim, toka ka dhe një funksion tjetër cilën Allahu subhanallah e ka angazhu e ka. Kemi të bëjmë me ditën e gjykimit. Kemi të bëjmë kur me Allahu thot minha khalaqnakum prej toke ju kemi kriju. Wa fiha nu'idukum. Vdesim. Kthimi jonë është edhe njëherë kemi me u kthy. Por nuk përfundon procedura me kaq. Allahu thot wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Edhe njëherë kemi me ju ringjallë prej toke për me dhonë llogari dhe përgjegjësi për Allah. Fjalën, fjala o këtu në ditën e gjykimit. Kur do të japmi llogari dhe përgjegjësi para Allahut Azze ve Xhel. Subhanallah, gojën time dhe tondën dhe të tjerëve, Allahu ka me mbyllë. Ne advokaturë në dynja, atë, këtë, kështu, dita e gjyk, në ditën e gjykimit kjo mbyllet. Nuk e ka mundësinë e të folurit. Kush flet? Në ajetet Kuranit mësojmë se do të flasin gjymtyrët. Beso që edhe lëkura ka me folë, ka me dëshmu. Po këtu s'e kemi fjalën, këtu e kemi fjalën te toka. Toka do të jetë dëshmitare e veprimeve aktivitetit tonë. Kudo që kemi shku. Kahdo që ja kemi mësy, Kamt tona kudo që kanë shkel, do të dëshmojnë, i lumi ai i cili me këto komë të veta ka marrë rrugën për në xhami me e falë namazin. Qajo rrugë e rrugicë, qajo tokë, qaj guri ku ka shkel koma ime dhe yte. Do të flet ditën e gjykimit. Do të flet, o Zot! Ky ka shkel mbi mu për ty me të adhuru. Kjo komë e cila ka shkel në atë tokë, në atë hapësirë, dhe ka shku një jetim me ndihmu, një nevojtar me përkrah, një gru të vej me fmije, me jetim, me jetima, me ndihmu, me e qitë në selamet, do të dëshmoje toka se ky njeri është ai i cili e ka bo këtë punë të hajrit, këtë punë të mirë. Allahu na boft pej të tillëve. Allahu na rujt subhanallah e kundërta. Nëse ne ecim dhe lëvizim nëpër këtë tokë, duke marrë një rrugë për një veprim të keq, të ndytë, të poshtër, haram, me cilën Allahu Azze ve Xhel, edhe kjo tokë do të dëshmoje. Andaj, Allahu na ka lonë të lirë që ne të zgjedhim kamt tona. Aktivitetin tonë që domos kemi me e zhvillu mbi këtë tokë. E i lumi ai i cili është në rrugë të mbarë në veprime të mira e të hajrit, e do të boje dëshmitar sa ma tepër që të dëshmojnë për mirësitë e tij, i mjeri ai i cili e zgjedh veten me u pozicionu në anën negative, ku toka do të dëshmoje për veprimet e tij. Andaj, subhanallah, ndoshta dikush që po na shikon, mendon kur flasmi për ditën e gjykimit, mendon se ne po i tmerrojmë. Jo, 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 pasha Allahun. Ta bojnë një, ta kuptojnë, ta konceptojnë një realitet. Feja islami hoxhallar kur të flasim për vdekjen, për ringjalljen, për ditën e gjykimit, le ta marrin këtë për kompliment dhe për mirësi. Se në disa hadithe ka ardhë, kush beson Allahun dhe ditën e mramë, le ta folë një fjalë të hajrit. Kush beson Allahun dhe ditën e mramë, le ta boje këtë punë të mirë. Pra, një rregull. Sikur ta marrim këtë, do të jetë shumë e dobishme. Besimi në ditën e gjykimit, të folurit e hoxhallarëve, thirrësve për ditën e gjykimit, për varrin, përkundrazi përmirëson kualitetin e jetës sonë. Kur e mendojmë ne që kemi me dalë para Allahut Azze ve Xhel, me dhonë llogari dhe përgjegjësi para Allahut Azze ve Xhel, i përmirëson qëndrimet tona, veprimet tona, fjalët tona, e tjerë, e tjerë. Andaj, ta kemi në konsideratë se Jeume idhin tuhaddithu, tuhaddithu akhbaraha, Allahu thotë. Në atë ditë, lajmet do të publikohen, do të tregohet çdo gjë, çdo aktivitet i joni në dynja. Andaj, edhe njëherë, po përmbylli përgjigjen këtë pyetje, andaj, zgjedhja jonë është ku duhet pozicionohemi. I urti, i mençuri, e din se ku dhe në cilën anë duhet të jetë.